Kryetari Alternative Zeqiria Ibrahimi i ftuar në Klik Plus mohon se risorët që paraprakisht kanë qenë të udhëhequra nga shqiptarët, gjegjësisht BDI i ka përvetësuar VMRO DPMN. Në këtë përbërje parlamentare dhe qeveritare është koalicioni vlen dhe ne e trashëgojmë gjithë hisën e pushtetit që e ka pasur BDI-ja. Në nivelin e drejtorit. Në çdo rrafsh. Po çdo rrafsh ministrinë e jashtme se kemi. Po nuk është argument kjo punë, domethënë. Se ne kemi folur me këto ministri, domethënë, ju duhet ta shikoni cili është numri i ministrive dhe sa përqind ministrive i ka vlenë sot. Domethënë, ne nga tre postet më të larta të shtetit e kemi kryetarin e kuvendit. Nga pjesa e ministrive kemi 30% e ministrive. Tash i bie që ministrin e jashtme ka marrë VMRO-ja dhe kemi marrë ministrin e mjedisit, ministrin e kujdi të financave ka marrë VMRO-ja dhe kemi marrë ministrin e punëve sociale. Por është shtruajtur ekuilibri që shqiptarët jenë të përfaqësuar me minimum 25% në çdo eshalon të qeverisë. Ibrahimi thotë se shqiptarët janë të përfaqësuar denjësisht me përqindje, ndërsa nga pozitat udhëheqëse janë larguar individ të vendosur nga LSDM. Ato nuk shkarkojmë se janë shqiptarë, shkarkojmë se janë LSDM. Dhe në vendin e tyre vinë kuadro dvëmëros. Emrimet që kanë qenë të BDI-s, ato emrime zavendësohen me kuadro të vlenit, por nuk ka asnjë përjashtim të asnjë shqiptarit nga asnjë vend i punës. Pas kësaj deklarate, ka reaguar ish zëvendës drejtori i pyjeve nacionale, Safet Miftari. Zëvendës drejtori i pyulltaris kam qenë unë dhe jam zëvendësuar me kuadër të VMRO-s dhe nuk kam qenë nga LSDM, por kuadër i Selës. Janë larguar 60 të punësuar shqiptar, me vendim janë larguar. Tani edhe drejtori edhe zëvendësi edhe 30 drejtor të njësive rajonale janë gjithë Macedonas. Nënt antarët e këshillit drejtues janë Macedonas, ndërsa kanë qenë 5 shqiptar. 10 shefat e sektorave janë të gjithë Macedonas tani, jo vetëm, edhe 30 drejtor të njësive rajonale të gjithë janë Macedonas, 9 antarët e këshillit drejtues janë Macedonas, ndërsa kanë qenë 5 shqiptar, 10 shefat e sektorave janë të gjithë Macedonas. Nga gjithse 23 ministri sa numron qeveria e re, VMRO DPMN-ja Mickoski drejton 15 dikastere, 6 ministri janë të vlenit dhe 2 të znamit.